në Prishtinë, shes shtëpina, objektin, me dy kate, me dy banesa moderne. Nga 200 metra katror, jemi në salonin shumë të madhë, ku është dhe biblioteka. Investimi shumë i qëlluar, mundësi me dhënë me qirani banes, 800 euro, në tjetërën me jetu ju, ose për dy vlezër. Lokacioni shumë i mirë për klinik, gjithashtu. 50 metra prej shtëpisë është supermarketi Meridian dhe Fura. 200 metra është Grand Store, mall. 50 metra është stacioni autobusave urban. Obori mase 330 metra katror. Parking për dy vetura në obor. E ka edhe podrumin 5x5 me depot ujit që është automatik. Tu jemi në master bed, dhoma e gjumit, njaftë e madhe, komode, me gjitha pajisjet. Për shemu në rrugën B ose në rrugën C, një banes, me një dhomë gjumi salon, e vogël, 50 metra katror, është me sigur një 70-80.000 euro. Pra, kjo shtëpi komplet, objekti, 220.000 euro. Oferta është shumë e lirë, prandaj pres oferta serioze. Numërin e keni në ekran poshtë. Pra jemi këtu në obor, ku mujmë u parku dy vetura, kurse këtu është hymja për apartamentin e dytë, në katin e dytë, cilë është shumë i ngjajshëm me katin e parë. Shtëpia apo objekti është në formën L, atrakcion për veti, ka verandën, ati edhe terasën, pra 2x ka 200, parazi 400 metra katror, çmimi 220.000 euro, mund të thirrni me telefonin që dhe shkru në fundë.